Mirë, jemi kthyer drejt për së drejti, do të shkojmë pak në Komisionin e Integrimit duke folur Varheli, më pas me njerë do të diskutojmë për vendimin që pritet marrë kasë dhe nëse do të hyrë Partia Demokratike në zgjedhje apo jo, me Ilir Babaramon, drejtuesin e misionit 5 pyetje nga Babaramon në Report Televizion dhe kolegun dhe drejtuesin e Res Politik Denis Minga. Ndjekim një moment pjesë nga fjala e Komisionerit të Bashkimit Evropian. Jo po kështu përfaqëson transformim të ekonomisë, një transformim të vetë shoqërisë, sepse në sistemin ligjor, shoqëria dhe ekonomia do të ndryshojnë po kështu. Për shembull, me këtë ju do të kishni të gjitha barierat që shëndrojnë në rrugën e katër lirive të qarkullimit, të shërbimeve, të mallrave, të kapitalit, të njerëzve, pra ju do t'i largoni të gjitha këto pengesa. Jeni ju ata që do të siguroheni që për çdo çështje ku ka një akt ligjor të BE-s apo ku ka një përgjegjësi, ju t'i miratoni të gjitha këto rregulla të detyrueshme ligjërisht dhe me të njëjtin interpretim siç është në Bashkimin Evropian. Dhe kjo përfshin edhe jurisprudencën e Gjykatës së Drejtësisë së Bashkimit Evropian. Pra, gjithë me këtë transformim tek i cili do të kontribuojë edhe ky këshill, ju do të shihni një sistem ligjor, ekonomik, e shoqëror shumë të ngjashëm që do të shfaqet në Shqipëri. Kjo është arsyeja sepse ky organizëm dhe puna e këtij organizmi do të jetë tejet e rëndësishme. Por nuk ndalet këtu, nuk ndalet në nivelin e legjislacionit, në kuptimin parlamentar apo qeveritar, po shkon edhe më thellë. Shkon në thelbin e ekonomisë, siç janë standardet. Standardet për shërbimet apo për tregtin. Kjo pra hyn në shtresat më të... Okej, vjen fjala e Komisionerit të Bashkimit Evropian, Komisionin e Integrimit, Varheli, ndërsa ne do të ndalemi tani pasi, siç edhe vetë drejtuesit e kasëm dhe antarët janë shprehur se pas 15 minutash ndoshta do dalin për të marrë një vendim, pasi i duhej vetëm 60 minuta ako, ne sigurisht do të diskutojmë këtë. Kam, siç e shpreha edhe më herët, Babaramon, Ilir Babaramon, drejtuesin e 5 pyetjeve nga Babaramon. Përshëndetje, Babaramon. Përshëndetje. Faleminderit për kohën dhe kolegun Denis Minga. Tanis me ju, Babaramon, prisni surpriza nga kas pas 15 apo 20 minutash, a do të regjistrohet apo jo Partia Demokratike Zyrtare me kryetar Lulzim Bashën? Ajo çka është e rëndësishme është përse erdhëm në këtë pikë. Do në cilat janë shkaqet. Do në që partia e parë politike e krijuar në pluralizm në Shqipëri, do në të vi në këtë pik që regjistrohet apo jo, si kur është një nga 180 subjektet politike elektorale që janë të regjistruara në gjykatën e Tiranës. Do në është tejet e qesharake, dhe e dhimshme në të njëjtën kjo realitet. Dhe për mendimin tim modest, do ne kemi arritur në këtë pikë vetëm fal do të sjelljeve të lastuara të një njeriu të vetëm, i cili në 18 vite të jetës së tij politike gjithçka e ka pasur të dhuruar. Do sepse gjithçka, gjithë ky ngërç procedural, ligjor, do është krijuar nga qenia e Zotit Basha de jure si kryetar i Partisë Demokratike. Ai ende vazhdon të figuroj në regjistrin e partive politike si kryetar i Partisë Demokratike. Ndonse do në ka deklaruar se është ka dhënë dorëheqjen. Do në pyetja më naive që mund bëhet është, përse nuk e ka formalizuar këtë dorëheqje? Përse nuk e ka quar këtë akt të tij politik ta bëjnë dhe një akt juridik, do në ta paraqesi kërkesën në gjykatën e lartë. Ose duhet mbi këshilli kombëtar etj. Pra zoti Bardhi shprehu shpesh që duhet mbi këshilli kombëtar, nuk i mblodhëm strukturat për shkak të situatës që kaluam e prandaj ka mbetur. Pra një ndër justifikimet, po them. Ka situatë
më emergjente se sa të zgjidhësh legitimitetin e përfaqësimit të partisë. Kjo është primordialia, kjo nga kjo niset gjithçka, nga kjo nis. Dhe don e përsëris don është ai e koncepton don qenien në krye të PD-s si një CEO, le të themi, si një drejtues, si një SHPK-je që është regjistruar në QKB. Po nuk funksionon kështu politika. Ai është në drejtën e vet, do të kthehet. Është tepër i ri, nuk i ka bër, as i ka bër 50 vjeç. Shumë vete nisin 50 vjeç politikën. Është tërësisht në drejtën e vet. Do ta provoj për herë të tretë, do ta provoj për herë të katërt. Ka pasur shumë veta don, politikan të mëdhenj që kanë dështuar herën e parë, të dytë, të tretë dhe më në fund ja kanë dalë kur janë pjekur kushtet për të rifituar. Por mënyra se si kërkon të rivi është don pak bizare. E para njerë don nuk vihet don duke mbajtur le të themi në QKB të regjistruar emrin si shefi firmës, si shefi kompanisë. E qartë. Politika funksionon ndryshe, politika është frymë. Kemi një rast tjetër don, kemi rastin e Fatos Nanos. Un kam qenë tejet kritik me të. Don por u tregua politikan më don në kulmin e vet dha dorëheqjen, nuk përdori truke të tilla don procedurale, juridike. Jo më jo shkoi në bazë aty dhe e rimori sërish leadershipin. Ja mori kryetarit të partisë, ja mori kryeministrit, ja mori Pandelimajkos. Njeriu don që hynte e dilte në Washington si në shtëpi vet. Ja mori në kohën kur ishte kryeministri më i vizituar ndonjëherë në historinë e shqiptarëve. Kur s'ka pasur don kryeministra që të jenë mbështetur, të jenë suportuar nga bashkësia ndërkombëtare. Këtu don vinim kishte 3-4 kryeministra të vendeve të mëdha në ditë që priste Pandelimajko dhe e mbështesin në mënyrën më aklamative. Kjo jo për shkak të don se këtu kishin të bënin me një burr të madh shteti, por ishte rrethana e tillë që kryeministër i Shqipërisë në kohën e luftës në Kosovë, kur NATO don po bënte betejën e vet ekzistenciale dhe të vetmen që ka bërë, po e bënte në Kosovë dhe i duheshin prapa vija të sigurta, i duhej një bashkëpunim maksimal me qeverinë e Shqipërisë. E qartë. Dhe pikërisht don në këtë mbështetje totale Fatos Nano ja mori. Don nuk se kuptoi don pse ç'është ky llastim. Ose nuk ka besim tek Ali Bejaj don. Okej, dike, caktoi Ali Bejaj don, të vej Ali Bejaj. Asta Ali Bejaj nuk ka besim, se ja, kuptoj. Pa, sot në fakt që të ndryj dhe edhe Denis Minga, përfaqësues i ligjor Minga, Sefa tha që ne në fletën e votimit duam, ju drejtua kasit, që të jetë emri Ali Bejaj. Pra, në një farë mënyrë kjo do të thotë. Nuk ka përndodhur sepse Celibashi ka sqaruar edhe në intervistën që kishim dje, ne emri nëse do të regjistrohet Partia Demokratike, emri në fletën e votimit do të jetë Ilulzim Bashës. Pra, nuk ka shanse që të jetë ligjore, tani kështu që këta nuk e di se si e lexojnë ligjin, po un jam dakord me Ilirin që kjo është bërë një situatë aq qesharake se si mundet partia kryesore e opozitës, pavarësisht se nuk arriti do të bëj kur partia e parë në vend, se edhe sot e kësaj dite kemi Partinë Socialiste parti të parë, vijon të ketë këtë problem. Është bërë si ato telenovela të Nertil, kujtuam se seria e fundit ishte kur vendosi gjykata apelit. Jo, me sa duket regjizori ka filluar e shtyn seritë. Kështu që mendoj që besoj Kasi në bindje ime është ose edhe me ato informacione që kam raport me çështjen, nuk besoj se do të kthej, do të rrëzoj vendimin e Celibashit. Celibashi nuk është nga ata juristët që do të guxonte të bëjë diçka që do ishte në shkelje në shkeljet ligjit. Do ta çojnë kolegj apo thjesht? Jo, thjesht do t'i referohet. Mendoj unë vendimin që ka marr Celibashi. Madje ka bërë përshtypje do mbetet jashtë zgjedhjeve PD-ja Ilulzim Bashës. Një gjë shumë interesante e krye komisionerit i cili tha unë këtë shqetësimi ua kam thënë para një muaji. Madje ai e ka bërë dhe publik. Shikoni se nuk është kaq e thjesht çështja e regjistrimit të Partisë Demokratike. Pra duhet të merrin masat dhe në këndvështrimin e tij kjo çështje zgjidhet vetëm me një firmë, ato që thotë dhe Iliri që Ilulzim Basha duhet vi këtu sepse nuk ka njerëj në këtë republikë që të besoj se autorizimi është bërë një vit e gjysmë para Nertil. Autorizimi, unë jam i bindur, pavarësisht se këtu nuk e pranon njeri se do ishte gafë e madhe,
ka dal me njerë pas gjukat, vendimit gjukatës apelit. Tani me që e bërja të firmë tek autorizimi bashat, kishte firmos dhe këtë tjetërn, kështu që kjo do ishte zgjidhur, nuk e kuptoj, por unë kam mendoj që skenari është që kjo parti, duke qenë se është shumë e brisht, leta quajmë të tillë, është për herë të parë Partia Demokratike do të jetë pas Sali Berishën, pas 32 vitesh, dhe ky është një moment historik për Partinë Demokratike. Berisha thotë që demokratët janë të unë. Po, ne po flasim për logon, pastaj demokratët është çështje tjetër, do ta dregoj votën, kemi si ti masim demokratët nga Jana Andej apo këtej. Po, ky është fakt historik që për herë të parë Partia Demokratike kishte mundësinë ose ka mundësinë të regjistrohet pas Sali Berishën. Sido që tjetë nuk po flasin për militantë, por si logo zyrtare. Dhe në këtë moment, Basha e kishte këtë moment, gjersa bëri atë lëvizje të fort që përjashtoi Berishën nga grupi parlamentar, duhet kishte bërë dhe këtë moment që në një farë mënyre e shkëpuste përfundimisht Berishën, nuk po hy këtu kush ka të drejtë, po po them si lëvizje taktike. Duhet kishte bërë dhe këtë lëvizje të fundit për ta shkëputur Berishën nga Partia Demokratike. Por mendoj që duke par atë që është pastaj perceptimin në teren, kjo Parti Demokratike nëse regjistrohet do ta kishte shumë të vështirë për ballin 14 maj. Gjë që do të nënkuptonte pasojat forta politike. Imagjinoni Ertilia apo ja një shembull çfarë pasojë do kishte, një rezultat i dobët, supozojmë 0 bashki të fituara nga Partia Demokratike Alibeja dhe Bardhit, çfarë force do kishte zoti Alibeja në parlament me grupin parlamentar, kur nuk merr dot asnjë bashki ose kur rezultati do të ishte në shkallë kombëtare 5% për këtë PD. Dhe këtu do humbiste edhe grupin parlamentar. Besoj ky është momenti më kyç që leadershipi i ri PD-s e mendon këtë. Pra, më shumë se sa rëndësi ti kushtohet zgjedhjeve të 14 majit, i kushtohet mbajtja e grupit parlamentar që në një farë mënyrë ka rëndësi edhe për reformat e mëdha që duhet bëj vendi. Okej, mirë Basha dhe Ali Bejaj, Babaramo, po Berisha, i cili ka dorëzuar mbrëmë në përmjet partisë Liris, edhe ka firmosur si kryetari partisë demokratike për të formuar një koalicion, duke ditur që nuk është se njëhet zyrtarisht. Ai ka përpjekur të luaj politikisht, thotë hipotekën e partisë demokratike e kam unë, frymën e saj e kam unë, legacin, trashëgiminë e saj, e kam unë dhe me këtë bagaj unë shkoj krijoj një koalicion, pavarësisht se çfarë emri do ketë. Dhe kjo doon është lëvizja e kuptueshme. Ilir, gjithatë, ndoshta Ilir që do të pres, mos duhet ishte partia e parë dhe jo Partia e Lirisë, pastaj Partia Demokratike, se këtu pastaj le të themi është truku i Berishës. Në çë kuptim? Pra, kur ka quar dokumentacionin, ai e ka quar në emër të Partisë Lirisë dhe renditja është Partia Lirisë e para, Partia Demokratike e tij e dyta. Ndërkohë, për këtë që thoni ju, ndoshta ai duhet ta kishte bërë duke quar si parti drejtues e Partisë Demokratike dhe jo Partinë Lirisë. Shiko, këto se kush renditet i pari vend, renditet dohon në bazë të alfabetit, renditet në bazë të kritereve se kush u regjistrua i pari në KQZ, këto dohon pak rëndësi kanë. Rëndësi ka dohon dëshira, këmgulja, vullneti politik për të marë pjesë në zgjedhje. Ndërsa tek pala tjetër, ne nuk po e shikojmë, unë bile dyshoj dohon se janë më shumë dohon duan që KQZ-ja mos t'i regjistroj se sa t'i regjistroj. Dohon pjesa e Bashës. Basha e ka ndërtuar, është e lexueshme tani taktika e tij dhe strategjia e tij. Ai don pret dhe me shumë gjasa ashtu do të ndodhi që don Partia Demokratike do humbas zgjedhjet. Don ose ta quajmë si duam, por Sali Berisha do humbas zgjedhjet. Dhe tani Basha pret don që i rikthehet momenti atij. Don që njerëzit e popullit të djathtë i thonë don që kthehu, rimerë dhe njëherë në dorë drejtimin e opozitës. Madje grupimi i Bashës për të ndihmuar Babaramo. Dhe këtë donë aji e kalën, donë dhe fakti, se nuk është se e ka haruar donë që të treqë i emrin nga... Po e kalën si hipotekë aty donë emrin si kryetari Partisë Demokratike në gjykat. Gjithë shka tani pritet nga rezultati i zgjedhjeve.
Ndërkohë që mbështetësit e Zotit Basha ka nisur që djele themi në rjet, në deklarata, që bëjnë që demokratët janë futur në nëmbrellën e Ilir Metës dhe nuk ka lidhje grupimi Berishës me Partinë Demokratike. Po, Ilir Meta i bëri dy herë don qeveritar, gjithë këta don që janë drejtora, ministra, don janë bërë me firmën e, dhe me votat e Ilir Metës janë bërë don. Katër mandatet e arta, besoj i referohesh. Po, për 2009 dhe me koalicionin e në 2005 dhe me, në 2000, don, dy mandate resht. Don, dhe... De drejt ajo që tha Denisi, don po ka një pasaksi, se ka dal vetëm një herë ka dal parti e parë dhe të rësisht mersisht binë se... Po, 92-shin, përveç asaj, Ilir, përveç 92-shin. Po, përveç asaj, po ishte ndryshimi sistemit ka mbështypjen. Po, jo, sigurisht u përmbys një sistem. Dhe gjitha herët e tjera, don, këta don që ankohen nga Ilir Meta, që don... Me votat e ti janë bërë dhe me kontributin e ti janë bërë shka janë bërë. Dhe do në duket shumë pak... E kuptoj. Po inisiat... Pak e pamoralshme do në dhe do në se një nga kriteret si në jetën njerëzore do në është... Eli Wiesel thot do në ajo qka delon njeriu nga qënjet e tjera është mirënjohja. Po si është mirënjohës do në është një nga degradimet më të mëdhaja të personalitetit njerëzor. E qartë. Po, lëvizjen që bëri, le themi Zoti Berisha, tre deputet të cilët janë përjashtuar edhe nga partia zyrtare, por janë pjesë e rithemelimit Tritan Sheu, Edmond Spau, Luan Baci, dhanë firmat dhe shkryuajnë tjetër koalicion me partinë e Ballit, Kombëtar, Demokrate dhe disa parti tjera. Është një lëvizje për çfarë në gjykimin tuaj? Po mund të jetë në kushtet e një lloj paranoje, sepse don duke parë që nga të gjitha drejtimet, don po përpiqen që të mos ta përfshin, mos ta lënë të marr pjesë në zgjedhje dhe detyrohet don të krijoj artifica, don që të ketë garanci që të marr pjesë në zgjedhje. Mund të jetë don se kjo që po bën me Metën është plani B. Ndërkohë don nëse ja kundërshtojnë këtë, pritet don që të ketë dhe një plan C. Se do të marrë me pjesë në zgjedhje me çdo kusht. Dhe do në është do në tregon që është i përgatitur që të për çdo skenar që nëse ja refuzojnë pjesë marrë në zgjedhje. Jo, vetëm diçka, Nerdi, se e kam një informacion për këtë pse është bërë, me sa duket kjo ka qenë një kërkesë këtyre partive tradicionalisht të djatha, ata duke ditur se ditë gjithçka kjo do shkojë pavarësisht se Berisha në një farë mënyrë e provokon KQZ-n, ai e di që partia e tij nuk do regjistrohet, sepse nuk njihet, dhe koalicioni i Berishës do jetë me partinë e Metës, partinë e Dulës dhe partinë e Ndokës. Këto parti të djatha nuk kanë dashur të ishin pikërisht në një koalicion ku partia e parë ishte partia e Metës. Për këtë arsye është vendosur nga është përdorur ky truk i Berishës duke i dhënë borxh 3 deputet në mënyrë që këto parti të futen në një koalicion dhe të bëjnë ato betejën e tyre për këshilltar. Pra është një lloj kompromisi për shkak të figurës Metës. Ata do kishin pranuar të ishin te koalicioni Berishës dhe besoj në majoritar do mbështesin kandidatët e Berishës, sepse në një farë mënyrë këto janë zgjedhje majoritare, nuk janë vetëm për këshilltar, por tek pjesa e tyre, sepse partitë vogla këtu e kanë interesin në zgjedhje lokale tek këshilltarët vendor, do të jenë pjesë e këtij koalicioni që do të jetë kësaj radhe pa Metën. Pra kjo është një lëvizje që me sa duket është negociuar deri vonë edhe dje dhe kjo ka qenë një lloj zgjidhje për shkak të pranisë Metës në këtë koalicion. Jesi Babaramo, duke u nisur dhe nga situata edhe koalicionit, pritet vendimin pasi KQZ se çfarë do të bëj, por ndoshta do të shkojnë ashtu siç u bë me 6 mars. Është kjo le të themi një do të ndimoj apo do të atkurri kjo grupimin e Zotit Berisha, duke parë që kjo është hera e dytë që ata strehojnë të një partije majtë, si që është partija e Liris? Nuk besoj do në se do të ndikoj. Kush ka votuar Berishën, atë partijën e ati tradicionale do në, do të votoj sërish. Betet sërish pyetja. A do arrit të tërheq masën gri, apo jo, kjo ngelet për të parë.
Gjelet për tu parë, sepse të dy kanë një lloj konsumi politik. Si Berisha, si Meta, ashtu dohon edhe Rama dohon të jemi realist, ka dhe ai konsumin e ti politik, dohon, sepse ka që nga 98-a në politik, është në qeveri prej 10 vjetësh, 18 vjetë kryet Parti Socialiste, dohon është... Por është majorancë. Sigurisht është në majorancë, dohon, deri në zgjedhjet e ardhshme. Por isha duke thonë dohon që dhe ai e ka konsumin në sytë e opinionit publik. Presim sondazhe dohon për të parë se drejnë qa mase dhe presim bitë gjitha rezultatin e zgjedhjeve, kush do rezultoj më i konsumuar politikisht, dyshja Berisha, Meta apo Rama. Minga do të ketë ndryshime pas zgjedhjeve në rast se dyshja Berisha Meta nuk arrin të marrin atë që duhet. Në këtë radhë zgjedhjesh nuk është se do ketë ndonjë surprizë të madhe. Mbetet për të parë se sa bashki do të marrin dyshja Berisha Meta, po që majoranca do të jetë majtas dhe kjo s'ka dyshim. Edhe pse çudia është që edhe pse i stër konsumuar ky pushtet, ky kryeministër me kaq shumë probleme, në këtë vend oferta numër 1 mbetet pra Partia Socialiste. Prandaj them që këtu opozita është duhet vetë rregullohet, a do duhet ku diun, duhet të reformatohet, duhet gjetur një formulë tjetër që në mënyrë që të ketë një shkundje edhe nga pala tjetër. Pra pavarësisht po ta shikoni sot nuk kemi fare, nuk përbën më fare asnjë lajm as nga majoranca. Takohet Rama me zyrtar të lartë, nuk ka më, nuk mendon njeri, sepse duket sikur zgjedhjet janë pothuajse të mbaruara, edhe nuk ka ndonjë interes mas. Dhe gjithë betejë është tek ajo që quhet opozita. Gjithë betejë është se kush do të jetë opozita ose cili do jetë fati i Partisë Demokratike, që do të thotë është një betejë telenovelash, sepse në fundit pushtetin 14 maj do ta kenë sërish socialistët në nivel në shumë bashki, të paktën 40 bashki mendojnë që ata do të fitojnë. Problemi pas 14 maj sigurisht është çështja është do shohim se si do jenë raportet në Partinë Socialiste, do të shohim ringjalljen, le të themi, të Lulëzim Bashës, i cili pas 14 maj do të jetë në skenën e Partisë Demokratike dhe tani do ta ndihmoj firma ende në gjykat për ta rimarë Partinë Demokratike se ka një moment shumë teknik, sido që të jetë. A ishte detyruar të shkojë në proces zgjedhor. Pra, nuk është se do tërheqë dorëheqjen dhe më njëherë automatikisht është kryetar. Pra, rikthimi i tij do duhet të kalojë nga një proces zgjedhor i atyre strukturave që do të krijohen. Kështu që unë këtë parashikoj. Besoj që sido që të jetë, pavarësisht çka ka ndodhur me Lulëzim Bashën, ai është më i avantazhuar në këndvështrimin tim në raport me Ali Beajin dhe me Bardhin. Është një profil që është më i pranueshëm edhe në opinionin publik se dy të tjerë. Për shkak unë kam shumë kritika me zotin Ali Beaj që në një vit e gjysmë kryetar në detyrë pothuajse është inekzistent, nuk e dëgjojmë fare. Bën ja 2-3 replika në parlament me Ramën dhe kaq. Është më ndryshe Bardhi, një le të themi një teknicien, njohës shumë i mirë ligjeve, ka shumë merit në raport me ligjin e dekriminalizimit, janë shumë kryetar bashkish të socialistëve të goditur pikërisht nga iniciativat e zotit Bardhi, por besoj statura politike e Bashës është më e madhe se ajo e Bardhit. Kështu që këtë parashikoj për Partinë Demokratike. Për pjesën tjetër, unë mendoj që ky koalicion Berisha Meta do të ketë një fund që çon Ilir Metën në drejtimin e asaj forcës që do të dalë. Pra, tashmë kemi një fuzion me drejtimin e opozitës, po thoni. Po nuk e dim nëse do jetë apo jo opozitë, se mund mos votohet, po them do jetë një do jetë një pol i tretë. Unë kam bindje, besoj, ndoshta Iliri edhe mund të më kundërshtoj, po për mua njeriu më i besuar sot i Sali Berishës është Ilir Meta. Madje më shumë besim ka te Ilir Meta sesa te Flamur Noka për një batutë. Kështu që kjo gjë do të shkojë natyrshëm tek ajo që Meta e shprehu dhe vetë që unë dëshiroj të marrë drejtimin e opozitës. Tani, do jetë opozita, apo do jetë një forcë e tretë, pastaj besoj këtu vetëm vota e tregon. Kjo do jetë, le të themi, tabloja pas 14 majit. Nuk po them që Ilir Meta me njëherë do marrë drejtimin e kësaj forcë e tretë që do dali. Por, me kalimin e kohës, se Berisha tani nuk do vazhdoj me vite. Ilir Meta është politikan ende i ri, 50 e sa vjeç, nuk është
nuk është shumë pavarësisht se i ka kaluar të gjitha pushtetet që mund të marrë një njerëz në Shqipëri, është ende i ri. Ky është avantazhi i Ilirmetës dhe mendoj që është i ri, ka ndoshta rasti i Bashës i tregoi Berishës që çështja e besimit është gjithnjë në pikpyetje. Kishte kaq shumë besim te Basha, Berisha se ndryshe nuk do ta vinte aty, se Basha nuk është një njerëz që erdhi vet. Ai u vu nga Berisha. Ndërkohë u doli që nuk ishte kaq besim pikërisht. Ndërkohë besoj me Metën është diçka më e sigurt në raport me atë. Në politikë s'ka gjë të sigurtë. Jo, padyshim, po mendoj që Meta është ka mbështypjen nuk do t'ia bënte atë që i bëri Basha Berishës. Babaramo diçka të fundit për dyshen Meta Berisha se duket sikur janë edhe afër por edhe larg shpesh në disa momente, edhe në deklaratat publike. Po, kanë dëshmuar se don vitet e fundit kanë interesat politike të përbashkëta dhe do vazhdojnë të jenë bashkë përsa kohë këto interesat të konvergojnë. Përgjithsisht pushteti është ai që i centrifugon njerëzit, pra që i largon nga njëri tjetri. Don dhe opozita në përgjithsi i bën bashkë. Por në qoftë se donim të flisim sërish për logon, unë mund të thoshja vetëm kaj donë që ajo logo, në qoftë se nuk ju kthehet votuesve të saj, unë ajo do shkoj drejt asgjësimit. Qoftë se si kthehet votuesve në të shkuptim, votuesve të saj, sepse edhe grupi i Bashës thot janë votuesi tanë, apo e ke për atë që quhet shumicë brënda partisë demokratike? Dëgjoj, Nertil, donë, ka pasur parti dhe në vëndet donë ku është shpikur pluralizmi, përshëmë marim partinë socialiste të Francës. Donë prej një shekulli e gjysëm, andoshta më shumë, ka qënë një nga dy partit kryesore në vëndë. Donë, për të mos thënë me madhja, gjatë gjithë kësaj periude. Por donë, ka qënë gjithë kohën për një shekulli e gjysëm një nga dy alternativat qeverisëse. Ka qenë përfaqësuesja kryesore dhe me madhe e së majtës. Dhe në dy zgjedhjet e fundit ka marrë njëherë 1.6 dhe njëherë 1.8. Donë, për shkak të sepse krizave të brëndshme, leadershipit, marjes nga leadershipi nga njerëzit jo të duhur, dhe tani donë, Majta ka shkuar drejt një ish senatori, ish ministri, të partisë socialiste, quhet Mélenchon, që ka kryuar partin të panënshtruarit. A i donë ka 10 fishin, a 12 fishin e votave. Ja saj që tishte, pësëja, po. Ose ke rastin e Pasokut në Greqi, ose ke rastin e rastin më tipik të demokristianve në Itali. U shpërbë. Pra ndoshta pra partia që ka rrëzuar komunizmin shqiptar. Do të ka ardhur koha që të shpërbëhet dhe PD-ja, Ilir, këtë po thua. Shiko, pavarësisht se çemër do ketë, pavarësisht don se si do jetë në gjykat e regjistruar, pavarësisht se ç'vendim do japin sot ata të pestë aty, don që të gjithë ata aty kanë që të pestë përfshirë atë zotin Cefa, donë që cili dukshëm është duket se do votojnë favor të Berishës, që të pest ka një background, donë këshu të jash zakonshëm politik, ma dje në kufit emocional të përfshirjes në politik. Zoti Brau është me një këm këtej me i këm andej, është në halë në fakt, antari tjetër, se është propozuar nga Basha, por duket se kanë lëvizur. Nërtil, dhe kjo, për këtë një këm andej, një këm këtej, mund të pjosësh kolegun tonë për Bashkët Ylli Rakipi. Do unë se kështë një rubrik dikura, i do unë për këtë rukriua Poliqëndrës. Poliqëndrës, po. Do unë të shpegon me qarta, ja. Jo, e kisha për Zotin Brau. Okej. Mirë, unë të falenderoj, Babaramo, për kohën dhe për gjitha pra opinionet që dhatë në këtë transmitim të drejt për drejt. Falemderit. Falemderit juve. Falemderit. Falenderoj dhe kolegun Denis Minga. Falemderit se Denis. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër të publicitare, do të kthehemi më njëherë, do të shkojmë në Këshillin e Integrimit, pasi është duke folur në këtë moment edhe Kreu i Spak.